Ritakojmë bashkë së nderuar me atë sot në hapësirën informative të orës 14, fillimisht dhe një me titujt kryesor. Rinis mes problematikash mësimi gati 2 javë pas tërmetit shkatrues të 26 nëntorit. Nxënësit e shkollave që mësuan dëmtime janë zhvendosur në ambiente të tjera. Studentët ulen nesër në auditore. Ministrat e jashtëm të BE-s diskutojnë sot negociatat e antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Komisioneri për zgjerim, optimist për dritë jeshile në pranverë, shpreson edhe ministrin në detyrë Gent Sakaj. 5 persona humbën jetën dhe 10 të tjerë u plagosën si pasojë e shpërtimit papritur të vulkanit të bardhë në Zelandën e Re. Autoritetet e kanë të pamundur që të rikthehen në ishull për të shpëtuar personat që mbetën pas. Rusia përjashtohet për 4 vite nga të gjitha aktivitetet sportive. Ky dënim i rënd u mor për shkak të fshirjes së provave për përdorim të substancave të ndaluara nga sportistë të ndryshëm në të kaluarën. E nisim mëngjesisht me zhvillimet kryesore të ditës. Studentët e Universitetit të Tiranës do t'i rikthehen auditorëve nesër. Drejtuesit e 4 fakulteteve kanë deklaruar se për fat të mirë nuk ka jetë të humbura të studentëve në zonat e prekura nga tërmeti, ndërsa nuk mungojnë rastet me shtëpi të shkatëruara apo të dëmtuara rënd. Universiteti i Tiranës ka akorduar nga buxheti i tij 5 milion lekë të reja për situatën e rimëkëmbjes. Jetë të humbura për fat të mirë nuk kemi. Ka raste të familjarëve, një rast ka jetë të humbur, një student toni i vitit të tretë, me dëme materiale dhe të shpive të tyre ka disa raste të evidentuara në Fakultetin Ekonomik, sikurse e tha dhe profesor Tani edhe në Fakultetin e Drejtësisë. Këta janë pjesë e prioritetit të angazhimit të strukturave tona. Vetë studentët kanë marrë dhe vërtet treguan këtë radhë që kanë një botë të jashtëzakonshme, kontributin, ndihmë, solidariteti. Bordi i administrimit, pasi e ka parë me përgjegjësi funksionimin e buxhetit, ka marrë një vendim që ka atashuar funksion dhe në dispozicion të kontributit për të dëmtuarit nga tërmeti një fond për 50 milion lekë të vjetra. Jeta vazhdon, do ta përballojmë dhe duhet ta përballojmë së bashku, kështu që këtë e tregojmë duke filluar normalisht procesi mësimor nesër dhe duke vazhduar më tej edhe të gjitha ato përparësitë që kemi si rezultat e një situate jo normale që është krijuar nga tërmeti. Ndërsa sot nisi mësimi në disa shkolla në bashkitë e prekura nga tërmeti. Në shumë të tjera mësimi nuk ka nisur për shkak të dëmtimeve që kanë pësuar godinat. Sipas vendimit të Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, pas një ndërprerje gati 2 javore, nxënësit në Tiranë, Durrës, Vorë dhe Kurbin janë ulur sot në bankat e shkollës. Sa u takon shkollave të tjera që u dëmtuan rënd nga tërmeti, janë marrë të gjitha masat e duhura për zhvendosjen e nxënësve në shkolla të tjera deri në një moment të dytë. Ndërsa rektori i Universitetit të Tiranës, Mynir Koni, me anë të një urdhri të brendshëm, njoftoi se procesi mësimor do të fillojë në datë 10 dhjetor. Procesi mësimor në të gjithë vendin u ndërprer për shkak të tërmetit të 26 nëntorit që solli 51 viktima dhe dëme të shumta materiale. Zëvendës Ministri i Infrastrukturës Ertan Shkreli sqaron për aty CNN lidhur me hapat që do të ndiqen për menaxhimin e situatës pas tërmetit të 26 nëntorit. Sipas Shkreli, deri më 20 dhjetor zbardhet fatura e dëmeve financiare lidhur me situatën që po kalon vendi. Shkreli mirëpret propozimet e ardhura nga kreu demokrat Basha. Mbas sa kohësh mbasi certifikohet me pullën jeshile të verdha apo të kuqe nis rikonstruksioni? Procesi i vlerësimit nuk ka mbaruar akoma. Normalisht faza e emergjencës ka mbaruar në kuptimin që objektet cilat duhen prishur janë të gjitha të certifikuara dhe Inuku ditë pas dite ka listën e objekteve që duhet bëj prishjet, të cilët kryesisht për paktën po flasim për Durrësin janë përqendruara në 3 vende, po themi në zonën e plazhit, në qytet dhe në zonën po themi e Ish-Kënetës. Dhe sipas prioriteteve, domethënë ata ndërhyjnë, ndërsa objektet e tjera të cilat certifikohen si të pabanueshëm
por jo për të prishur, që do të thotë ka nevojë për ndërhyrje konstruktive. Është ngritur një grup ad hoc nga Politekniku i Universitetit të Tiranës, të cilët të gjithë objektet shënore me të kuqe, bashkë me një staf prej izraelianës po i shohin duke dhënë rekomandimet përkatëse. Nuk jemi në fazën tani ku ky rikonstruksion ka filluar, hiq rastet kur vetë firmat e ndërtimit kanë paraqitur kërkesë për leje për rikonstruksionin e objekte, qytetarët individual ose pallatet që kanë pas probleme, por që nuk i ka dalë akoma për zot ish ndërtuesi, po themi, kanë paraqitur vetëm kërkesa që objekti duhet rikonstruuar. Dhe mbas sa kohësh mund të nisë? Besoj që sapo të dalë fatura e përgjithshme, që besoj brenda datës 20 do kemi një ide të faturës përgjithshme që del nga rivlerësimi, që grupet e vlerësimit janë teren. Në atë moment pasaj do ta përcaktojmë edhe si, ku dhe kush do bëj rikonstruksionin ose përforcimin e strukturave, të cilat nuk ka nevojë të shëmbën, por kanë nevojë patjetër që të përforcohen. Këtu përfshirë edhe shkollat, çështja e shkollave ka qenë prioritare. Ndërkohë kemi edhe objekte që po prishen. Pallate që mund të jenë dhe në qendër të qytetit. Çfarë ndodh me zonën kur dikur ishin këto pallate? Kjo është një detyrë të cilën e ka marrë për momentin Ministria e Kulturës bashkë me Agjencinë Kombëtare të Planifikimit të Territorit, pra zonja Ilva Margariti dhe zonja Adelina Greca merren me, po themi, me riformulimin e thurjes urbane të zonave ku hiqet për efekt tërmeti një objekt, që do të thotë ato do të vendosin nëse objekti do rindërtohet në të njëjtin vend ose nuk do rindërtohet, dhe rasti kur nuk do të rindërtohet, çfarë do të ndodh me ato territor. Ndërkohë kemi nga ana tjetër edhe Partinë Demokratike që lëshon tryez disa propozime. Ju personalisht keni ndonjë ide? Besoj që çdo propozim i Partisë Demokratike është një vlerë e shtuar në kuadrin e propozimeve që vijnë. Kam idenë që qeveria do t'i marrë shumë konsiderat këto propozime, të cilat do t'i kryqëzojë me situatën aktuale, dhe natyrisht që ato që do t'jenë vlefshme do merren në konsiderat. Kjo është një fatkeqësi që i ka rënë të gjithëve, nuk ka pas përkatësi politike, po themi, goditja, kështu që natyrisht edhe propozimet që vijnë janë të ftuar, bile Partia Demokratike është ftuar për të dhënë propozimet e veta, sigurisht që do shoshiten. Lutem. Ministri për diasporën duket i pakënaqur me punën e qeverisë pas tërmetit, por thotë se ajo po bën gjithçka brenda mundësive të saj. Pandeli Majkor i përsërit ftesën për të dialoguar me opozitën dhe që palët politike të vënë interesat e qytetarëve në krye. Si Parti Socialiste kemi bërë ftesën drejtuar Partisë Demokratike dhe mendoj se kjo nuk bëhet thjesht për të realizuar një fotografi. Është shumë e nevojshme dhe për njerëzit traumatizuar që të gjitha palët, si pas parimit shumë mendje janë më shumë se sa disa mendje. Mendoj që ka një vlerësim përgjithshëm që kjo histori, ashtu siç ndodh në të gjithë vendet normale, nuk duhet përdorur për histori përfitimesh politike. Unë nuk mendoj të them që qeveria është ajo që po bën qeveria është gjë e mesxhuar që mund të bëhet në këto momente. Por një gjë e them me bindje, qeveria po bën atë që mundet dhe edhe përtej mundësive të veta financiare. Ajo që kërkohet aktualisht është që forcat politike të ulen të krijojnë një plan veprimi të përbashkët. Prandaj në këtë kushte, kur Shqipërinë ka gonditur 3 tërmete brenda një viti, është e nevojshme që politika të ndryshojë pak lëkurë, nëse ka mundësi. Faleminderit. Lindja dhe Perëndimi janë solidarizuar me Shqipërinë pas tragjedisë së tërmetit që shkaktoi 10 viktima dhe qindra të plagosur. Mbështetja nga BE, SBA dhe Turqia ka ardhur në nivele të ndryshme, teksa partnerët strategjik për te oqeanit janë ofruar me ekspert. 15 milion euro janë akorduar e do të mbikëqyren në terren nga Komisioni Evropian, ndërsa Turqia, që ka premtuar ndërtimin e 500 banesave të reja, ka lëshuar thirrjen tek vendet e Konferencës Islamike për të ndihmuar Shqipërinë. Miqtë e mirë për ditë të vështirë. Shqipërisë nuk i mungoi mbështetja ndërkombëtare në ditën e saj më të keqe dhe 26 nëntorit, ku tërmeti mori jetën 51 personave. Partneri strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, solli në vendin tonë ekspertizën teknike. Forcat e ushtrisë së Shteteve të Bashkuara mbërritën në Shqipëri brenda 24 orëve nga rënja e tërmetit për të mbështetur operacionet e ndihmë shpëtimit dhe ekipe për vlerësimin e dëmeve. Nga USAID dhe UNICEF u sigurua dhënia e ndihmës humanitare dhe mbështetje për fëmijët në nevojë. Edhe nga Bashkimi Evropian u lëvruan fondet e para të emergjencës.
Si një masë e parë, ne do të alokojmë nga fondi fqinjësisë 15 milion euro me njëherë për të mbështetur popullin shqiptar. Që është vetëm një fond i parë i garantuar me shpejtësi maksimale për një fazë paraprake. Nuk është fondi i përgjithshëm i mbështetjes Bashkimit Evropian. Ndërkohë që Europa sillte mbështetjen e saj financiare, partnerët nga lindja njoftuan për një tjetër ndihmë domethënëse. Recep Tayyip Erdogan premton ndërtimin e 500 banesave për të prekurit nga tërmeti, brenda një harku kohor prej një viti. Ve Arnavutluk'ta 500 ayrı konut yapmak üzere de çevre şehircilik. Nuk mjafton me kaq, presidenti turk I ka bërë thirrje të gjitha vendeve islame që të ndihmojnë Shqipërinë në një moment kaq të vështirë. Burada bir kez daha bu elim olay nedeniyle Kryedemokrati Lulzim Basha u rikthye në kampin e Manzës, nga ku deklaroi se shteti I ka harruar këta banor. Vetë qytetarët u shprehën se banesat ku jetonin me qira janë shkatëruar dhe ata po diskriminohen duke mos u gjetur strehim. Kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha u rikthye në kampin e çadrave në Manzë. Balta vion të jetë prezent në kamp, ndërsa banorët ankohen për diskriminim. Ne nuk na jepën asnjë rrugë zgjedhje, na thënë sot që do u evakojmë në pikë mjesit, na erdhën më në orën 11 natës, por nuk u dha asnjë lloj zgjidhje, legjës bëhet fjalë me morasin telefonjeria. Pse mendon që po ju seleksionojnë? Po tani kështu kena ngel si çfarë. Gjithë personat që janë me qira me fjalë kanë ngel këtu. Asnjë lloj dallimi s'duhet bë. Siç nuk ju ka dalluar tërmeti ka godit njësoj, edhe pronarët e qiraxhit. S'mund të njerëz të përçatra. Asnjë rrugë zgjidhje, asnjë gjë, vetëm vinë llafë të bukura zona, ne këtu jetojmë. Këtu ngelën. Se fusin popullin në politik. Absolutisht. Tu me të vërtet jemi në gjendje të mirëshme. Vend dorën zemrët na ndihmojnë edhe neve, se ne si gjithë tjerë, pavarësisht se jena me qira. Kryedemokrati kërkoi që banorët që jetonin me qira të strehohen në shkolla. Si do bëjmë jetën e marr, pse jemi me qira, unë tani me fëmijë të rënë rrugë të mëdha, mi fjalë që jam me qira. Po mirë, ja ku janë shkollat, marrin masat i fusin. Po mirë, se bëva aki për ne shirazhive. Nuk bëhen gjë. Pse kështu? Shqiptarë janë gjithë. Bile jeni më nevojtar. Mos u mërzit. Ti ngezi shumë mirë se si jam. Në pamjet e Partisë Demokratike, kryetari Lulzim Basha shihet teksa tenton të komunikojë me shtabin e emergjencës të vendosur në shkollën e Manzës, por dera ishte e mbyllur. Nesër është një ditë e re. Kjo ishte kryefjala e një mbrëmje humanitare të organizuar nga artistët MNZ shqiptar. Koncerti që u mbajt të dielën kishte si synim mbledhjen e fondeve në ndihmë të dëmtuarve nga tërmeti 26 nëntorit. 10 artistë shqiptar janë bërë bashkë për të kënduar në një zë, por me një thirrje të madhe. Ata kërkojnë para jo vetëm nga biletat, por bëjnë edhe një thirrje që përmes koncerteve, biznesmenët shqiptar nga do ku janë të kontribuojnë për të ndërtuar qoftë edhe një shkollë. Jam vërtet shumë emocionuar që këtë mbrëmje që kemi quajtur me shumë zemër, me artistët të gjithë bashkuar për një qëllim, për një kaos kaq të madhe, kaq njerëzore, kaq fisnike, të japim kontributin tonë. E dim që ky kontribut ndoshta financiarisht nuk do jetë aq i madh, por zemra është shumë e madhe dhe ne sot japim artin tonë, zemrën tonë në mënyrë modeste, në një mënyrë që dhe sot që kam humbur zërin, që se di njëre që nuk kam zë, është për një qëllim të caktuar. Më në fund, duhet provoj që këndohet dhe me zemër, jo vetëm me zë. Dhe qëllimi ynë është që të solidarizohemi, të mbështesim ata njerëz jeta e të cilëve u thënë mua më trishtueshëm se bloqet nga ato gurët e pallateve. Të shumt kanë qenë këngëtarët lirik të teatrit, operës dhe baletit, që janë bashkuar thirrjes së Imba Mulës për këtë koncert bamirësie, por ajo që u duar trukit më së shumti ishte pjesëmarrja e artistëve shqiptar që kanë lënë pezull projekte të tyre jashtë Shqipërisë për të qenë në këtë mbrëmje. Pianiste si Etrita Ibrahimi apo soliste si Blerta Zheku, që kanë një karrierë ndërkombëtare, rrallëherë gjejnë bashkë në Tiranë. Dhe misioni tyre nuk ndal këtu,
ata do të vjojnë këtë rrugtim artistik. Të nisëm të sotme do të vazhdojmë në gjithë qytetet e Maqedonisë së Veriut në Kosovë për të arritur në datën 31 dhjetor bashkë me festën e vitit të ri të dhurojmë ndoshta fondin për të hapur një shkollë të re. Sepse nesër është një ditë e re. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian të mbledhur në Bruksel diskutojnë për zgjerimin ndërsa shqyrtojnë mundësinë e çeljes së negociatave me Tiranën dhe Shkupin. Në këtë takim mori pjesë dhe zëvendës ministri shqiptar Gent Çakaj, që njoftoi se BE do të miratojë një metodologji të re negociimi. Sinjale pozitive për çeljen e negociatave të antarësimit vijnë nga Komisioni i Ri Evropian. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian u mblodhen në Bruksel, ndërsa diskutojnë edhe për zgjerimin. Komisioni i Ri për fqinjësinë e mirë dhe zgjerimin Oliver Varheli, që takoi zëvendës ministrin e jashtëm shqiptar Gent Çakaj dhe ministrin e jashtëm të Maqedonisë së Veriut Nikola Dimitrov, u shpreh se sheh mundësinë e çeljes së negociatave me të dy vendet në pranverën e 2020-s. Ky është takimi i parë që unë zhvilloj në kuadër të punëve të jashtme si komisioneri i zgjerimit dhe fqinjësisë mirë. Ishim në një mëngjes pune me ministrat e jashtëm të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Biseda me ta ishte inkurajuese. Mund të avancojmë përpara dhe të korrigjojmë gabimin e muajit tetor dhe të jemi gati për të nisur negociatat e antarësimit me të dyja vendet që në pranverën e ardhshme. Gjatë takimit, kryediplomati Çakaj nënvizoi faktin se Shqipëria ka përmbushur të gjitha kushtet teknike për të filluar bisedimet për antarësim në BE, ndërsa theksoi rëndësinë e perspektivës evropiane për Ballkanin Perëndimor. Menjëherë pas miratimit të metodologjisë së re për negocim, pritet të fillojë një dinamikë e re politike në funksion të hapjes së negociatave për antarësim me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ndërkohë, samiti i ardhshëm i liderëve të Bashkimit Evropian dhe shteteve anëtare do të mbahet në Kroaci në muajin maj të 2020-s. Aty do të ridiskutohet edhe një herë për çeljen e negociatave të antarësimit me Tiranën dhe Shkupin. Një ditë përpara se paketa antishpifje të nënshtrohet diskutimeve parlamentare, profesuesi i OSBE-s për mediat, Harlem Desir, i ka drejtuar qeverisë shqiptare një sër rekomandimesh të tjera, si të domosdoshme për të ruajtur lirinë e shprehjes në Shqipëri. Mbi të gjitha kërkohet reduktimi dhe më shumë i rolit të autoritetit të mediave audiovizive. Një ditë para se paketa antishpifje të nënshtrohet diskutimeve parlamentare, profesuesi i OSBE-s për mediat, Harlem Desir, i ka drejtuar qeverisë shqiptare një sër rekomandimesh të tjera, si të domosdoshme për të ruajtur lirinë e shprehjes në Shqipëri. Mbi të gjitha kërkohet reduktimi edhe më shumë i rolit të autoritetit të mediave audiovizive. Është parësore të prezantohet një dispozit që garanton që të gjitha vendimet e AMAS mund të apelohen para gjykatës kompetente, menjëherë pas miratimit të tyre. OSBE kritikon se shumë të larta gjobat ndaj mediave në rast shkelje. Gjobat të tilla mund të çojnë në mbylljen e mediave dhe të shihen si presion indirekt. Në përputhje me parimet e proporcionalitetit dhe domosdoshmërisë, sanksionet duhet të miratohen vetëm pasi të merren parasysh përmasa dhe kapaciteti ekonomik i mediave në fjalë. Ky artikull duhet të ndryshohet. OSBE vëren se pavarësisht kritikave në analizat e mëparshme ligjore, nuk ka pasur asnjë reflektim mbi fuqinë të pruar që është dhënë autoritetit të komunikimeve elektronike dhe postare për marrjen e masave me qëllim mbrojtjen e një hapësire të gjerë interesash, si interesi i vendit, siguria publike dhe të drejtat themelore. Këto nocione mbeten të përcaktuara tepër të përgjithshme dhe nuk përfshin rregulla specifike se si të sigurohet mbrojtja për lirinë e shprehjes. Kjo është arsyeja pse Këshilli Ligjor rekomandon ndryshimin e nenit përkatës të projektligjit. Desiri shkruan qeverisë me shpresën që paketa ligjore do të përmirësohet dhe nënvizon se autoriteti i mediave audiovizive duhet të punojë pa ndërhyrje politike. Unë dhe zyra ime do të monitorojmë AMAN me vëmendje të veçantë, paralajmëron Desir, teksa vlerëson përmirësimet e bëra deri më tani në ligj, veçanërisht me kufizimin e të drejtave të AMAS për mbylljen e mediave. Organizata për mbrojtjen e të drejtave të njeriut, lirisë së fjalës dhe organizata përfaqësuese të gazetarëve i kanë kërkuar qeverisë të tërheqë dy projektligjet, pasi rrezikojnë ta kthejnë Shqipërinë në një vend jo demokratik. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, udhëton drejt Hagës, ndërsa nesër do të intervistohet nga prokurorët e gjykatës speciale. Përpara nisjes, ai tha se ky është një moment ndërkombëtar
që do shërbej për të rikonfirmuar pastërtinë e luftës të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Veseli dëshmon në dhomat e posaçme të Hagës pas kryeministrit Ramush Haradinaj dhe ish luftëtarëve të tjerë të UÇK-s. Gjykata speciale nuk ka bërë të ditur se çfarë po heton konkretisht, ndërsa Veseli foli me krenari për luftën e UÇK-s. Gjykata speciale është sfidë përballë krimeve makabre serbe, por në njëjtën kohë është edhe një moment ndërkombëtar për të rikonfirmuar pastërtinë e luftës së popullit tonë, luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Çdo luftëtar i lirisë është krenar që ka pasur fatin të i shërbej atë dhejut vetë. Edhe une jam shumë krenar, e falenderoj Zotin për këtë dhe duhet të them, të rikonfirmoj edhe njerë. Me asë një gjë nuk e ndroj asë një pjesë të asaj jetësime krenare. Historia ushtrisë çlirimtare të Kosovës është historia e së drejtës së popullit të Kosovës për liri dhe pavarësi. Shpërtimi i papritur i vulkanit të bardhë në Zeland të Re shkaktoi 5 viktima, 10 të plagosur dhe disa të zhdukur. Autoritetet e kanë të pamundur që të rikthehen në ishull për të shpëtuar personat që mbetën pas dhe për pasojë ata paralajmërojnë përkesim të bilancit. Tragjedime e turist në Zelandën e Re, të paktën 5 persona kanë humbur jetën pas shpërthimit të vulkanit të ishullit të bardhë, që është një zonë shumë e vizituar. Autoritetet dyshojnë se bilanci mund të jetë edhe më i rënd, pasi në momentin e shpërthimit, rreth 100 persona gjendeshin në afërsi të kraterit për ta vizituar. Disa prej tyre rezultojnë ende të zhdukur. Për momentin, ekipet e shpëtimit e kanë të pamundur të afrohen vulkanit pasi është shumë e rrezikshme. Për shkak të rrezikut aktual, shërbimet e emergjencës e kanë të pamundur qasje në ishull. Ka mundësi që vulkani të shpërthejë sërish, prandaj kthimi në ishull është i pasigurt. Kryeministria e Zelandës së Re, Jacinda Ardern, konfirmoi se shumë prej turistëve të prekur nga kjo ngjarje ishin të huaj. Shpërthimi i vulkanit la persona të shumë të plagosur, të cilëve u është dhënë ndihma e parë në një plazh aty pranë e më pas u transferuan për në spitale më të specializuara për djegje. Policia njoftoi se ka shpëtuar 23 persona. Ndërkohë ishulli i bardhë, që njihet ndryshe dhe si Wakari, është një ndër vulkanët më aktiv të Zelandës së Re. Shpërthimi i fundit konsiderohet normal nga ekspertët. Ndërsa Edi Reja mohoi për mediat italiane kontaktet e mundshme me Napolin për stolin e italianëve, trajneri përfaqësueses shqiptare organizoi një takim në Tiranë me të gjithë trajnerët e ekipeve zinxhir të kombëtares. 74 vjeçari vazhdon normalisht punën edhe pse rinovimi i kontratës së tij nuk është firmosur. Ky duket një tregues që projekti vijon në pritje të hedhjes së firmës. Me njërë pas Francës u diskutua që Reja dhe presidenti Duka gjetën dakordsim për rinovimin 4 vjeçar me projektin që vazhdon për edicionin e ardhshëm të Ligës së Kombeve dhe kualifikuesave të botrorit 2022. Takimi vjen një ditë pasi në Itali qarkulloi lajmi se Reja mund të jetë zëvendësuesi i Carlo Ancelottit tek Napoli. Napoli ci torno sempre, vado volentieri a Napoli, ho dei bei ricordi, c'ho tante belle cose, c'ho amici. Në Napoli unë kthehem gjithmonë, sepse më presin shumë gjëra të bukura. Kam shumë miq, kam raporte të mira me presidentin, qyteti më pëlqen shumë. Është e vërtetë që takimi ka të bëjë me rinovimin, por ne nuk kemi nevojë për letra apo shkrime. Kemi folur praktikisht, sepse akordin e kemi gjetur prej kohësh. Sot jam së bashku me kolegët e mi të kombëtarëve të moshave për të folur me presidentin dhe për të dëgjuar nëse ai është i kënaqur apo jo nga ne. 4 vite përjashtim nga të gjitha aktivitetet sportive. Ky është dënimi i rënd që ka marrë shteti rus për shkak të fshirjes së provave për përdorim të substancave të ndaluara nga sportistë të ndryshëm në të kaluarën. Agjencia Botërore e Antidopingut ishte ajo që zbuloi fshehjen e dokumentave që vërtetojnë llojin e substancës së ndaluar që është përdorur. Për këtë arsye, Rusia do të mbajë të drejtën për të garuar në lojrat olimpike të vitit 2020 dhe në botëroren e futbollit të vitit 2022. Shteti ka të drejtën e apelimit brenda 21 ditëve të ardhshme, ndërkohë që të gjithë sportistët individual kanë të drejtën e garimit me flamur të pavarur, pa përfaqësuar asnjë vend. Dhe me sport kemi ardhur në fund të kësaj hapësire informative. Si gjithnjë, kujtoj se për zhvillimet e ditës mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit adycn.com, sikurse mund të klikoni edhe në rrjetet tona sociale. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkëndajmë këtu më pafshim.
Unë jam Denisa Pasholli dhe ky është A2 Sot në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e A2 Sot, klikoni subscribe.